étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Oh, tu t'es regardé, tu te crois beau parce que tu t'es marié. Mais c'est qu'un anneau, mec, t'emballe pas. Elle va te larguer comme elles le font chaque fois. Et puis l'autre fille, tu lui en as parlé. A herda malete, a rubrica eu na perdoiaos, man, na forme. Que tu é que me transformou ao picom. Só o bonche, jemi bashk? 2 vjet, ha? Pre që hape dhe website i transformou ao picom. E ta shëbo dhe një ri freskim, apo? Freskim, para shumë ndru krejt brendi, me logo e me krejt është brend. I ri, i shumë pritur. Dhe freskim i plot. Na pivitit par, kure kem lazut parin, qëllimin e kem pas me ndru. Edhe me pru brendin e rinjë. Hajde, sa t'folti pe këshyrioni që ka trejnë transformo.com? Na u ka vënu pak edhe tash ma në fund kem dojlë, ku nashta edhe klientat e njerëzit kanë mujt me po që kove të funit që më konë edhe që aktiv, po e më konë të punu në website ri, tash i kem po gjatë 2 viteve këtë gabimet që i kem bo edhe që ka dojnë njerëzit me më mësu ma shumë prej neve edhe si me për cilë informacionin kështë që e kem përdor ato dhe e kem kryu website-in e ri. Edhe gjithashtu në website e kemi lansu edhe produktin ton tjetër që për post trajnera personal është plani i ushqimeve edhe plani i ushtrimeve. Gjithashtu produkti tret është plani bashkë i ushtrimeve, i ushqimit edhe i suplementeve. Këto plane janë qas detajume edhe i ki krejt do me thonë që të vynë ti me shku vetë në fitness nëse nuk mund është me pagu trajner personal, nuk ki nevoj edhe planet janë ma lirë se trajneri personal edhe me qato plane mund është me arritë cilat do rezultate që ti dënë njajtë si me pas trajnerin e fitnessit aty. Përsa ti përduket shumë i mirë dhe edhe ky për mobil ko ka shumë i mirë i punu pas këtë shumë plane për gjithë kanë. Po, kjo është më rëndësi me u cek që plani është i personalizum. Do më thonë në këtë rast nëse ke ka blenë për transformatë në do njënin për këtën e planeve, e që ne rekomendojnë në vlerën më të madhe ka plani kryesori transformatë përshka këse e mërë gjitha planet në atë paket, në këtë rast bot për specifikat e kekës, do më thonë për specifik peshe, në gjatësin, historinë tonë dhe të shëndetit, do më paka shumë bot plani i cili është identik ose i njajshëm me klienta cilë të bojmë gjitha ditë. Apostafat për personin. Po, është apostafat, do më thonë, për kekën në këtë rast, edhe është i detajun për 8 javë, sa mund është i maksimumin me arrit për qëfar do qëllimi që, do më thonë, ndash me hum pesh, ndash me ndërtu muskuj për 8 javë me nëzirë maksimumin. Cila dhe shohë, do më ndash me vrapu gjusë maratonë, ndash normal që për 8 javë atletë olimpik nuk mune me përgadit soj për këtë nivellit fizikë dhe të kondicionimit, por jemi të folë, do më thonë, për njerë cilë dojnë me hum pesh, me ndërtu muskuj edhe me arrit një qëllim dhe i diku. Këtu është gjithashtu e rëndësishme me u cek se për gjdo ditë gjatë tëre 8 javëve, tregojmë në këtë rast për shambull ty, për të marë shambull, i tregojmë kekës se qka me hunger, qka me pi, qka me ushtru në detale. Dhe qa muzike me ndëgju? Jo, halo. Mune me rekomandu. Mune me rekomandu dhe një playlist, për jo definitive. Si do qoftë tregojmë komplet se qka kime bo gjatë atë në 8 javëve që ti me arritë transformimin në këtë fakt atë që donë. E kem hapë edhe Facebook grupin Transformo Elite, ku krejt njerëzit që e blejnë njerë planin kanë me konë aty për gjatë gjithë kohës që egziston Transformo. Dhe kjo është mirë se dikush mundet me bo një pytje, masa ne na ju përgjigjem edhe i shohin pytjet e se cilit, masa ne është shumë a let me kuptu edhe me komuniku në mes veti njerëzit që e kanë planin e njajshem që me arrit rezultate sa ma maksimale. Edhe është rëndësishme më starojmë, kjo nuk është kjo vlem për ku do që donë dikush me ble plan, për pasë që është online, nuk është limitu me vetëm në Kosovë ose vetëm në Shqipni, por ku do që jeni që donë i plane. Po, edhe nga diaspora kemi shqitje, do më që popojmë porosi për Amerikës, për Gjermanis, për Francës, Zvicrës, këtë në vendeve jashtë, edhe ja u dërgojmë, do më thonë, kjo në njërë elektronike dërgohet. Normalisht se merë kohë diri 48 dhe 72 orë për minutit që i pranojmë informatat, për me ndërtu planin personal, për shkak se këtu punohet për sesilin plan në damas. Mirë, do më thonë, nëse e klikoni aty edhe e bleni planin, atër ju ndërtuot personal, që shë përmendë edhe maheret, nga transformohu.com, pra transformohu.com është faqja,